mas 3-4 minuta dhe mori avukatin, më tha mu, Luli tha më vje kej sa që po e merë veshta nga unë, sa këtë lanë sa, po janin sa, kamaru sa, ka bo atak gartjak. Sa kamaru. Moment, në atë moment pësaj, erdi vjera, vajtëm pra plartë e morën veshtë, dhe më thonë që i kishtë morën, ja tha ajo doktoresha vjerës, tha, kërkojmë djesë, sa ngushtë dhime, tha, për zemën ati, tha, në latha, nuk rikëfet më mjetë. Ka që ishte. Edhe në atë moment që ishte i vdekur, shtetis në lete me hy me e pa. Logaritet, është i vdekur, edhe shtetis po në lete. Jo prit vi në ekspertiza, jo prit vi e KB-ja, jo të vi ky, jo të vi ajo. O zotri, thash, ky është i vdekur. Pas sa orë është e morë trupin? Në të nesme në këna. Në të nesme? Në të nesme në orën 12. Po? E. Qëfar konstatuat? Neve kena konstatuar, do më thonë që djali ka qenë i dëmtuar ke veshi, një. Kishte shenja? Po, kishte shenja. Ishte nxi komplet veshi. Ishte i nximur. Komplet. Të shti, unë nuk mund të ashtë të them këte, sepse në kur s'kam bëhë ekspertizën, s'kam marrë ekspertizën në apërdurën, s'mund të them. Pra ndaj, unë i kërkoj ekspertizën, edhe do më thonë gojnja kishin edhe kur e kanë la edhe kur e kanë vesh, ne s'kena qenë pra një fare. Kupton? S'kena qenë pra një fare. Kur ka ardhë djali ke shpia, do më thonë që i kena kontrolu. Ja kena a pak buzën djalit, do më thonë me e pa, djali ka pas, këte dhomën e ka pas gjysën të thymën, që djali se ka pas thymën, parë se tu arrestote. Një, e dyta, veshi ishte komplet i nximun, kemi fotot. Që veshi është komplet i nximun. Ne pëste nga trupi, me thonë drejt nuk e kontrolova. Kam edhe një detaj tjetër, kur kena shku këtë që poshim këto vizitat, e kam një gju, jo, në fakt, nusë e ka një gju doktorin që ka thonë, ju ka një dhe plaga mrapa? Të shisë se për shfar plage, nuk e di. Një, sot dash një intervjis me një televizion, edhe më bënë një pyte gazetari. Më tha, ju keni firmos i me heqë dorë nga që sësh ushtru lunë apo ja keni falë shtetit apo ndigjo. Vjera i me thjesht ka unë një firmë për se nga ka thonë doktori duam që janin të bën një ndërhyrje ke fyti që ti pastrojmë më shkrit. Pra naj, unë du firmën tuaj. Vjera i do më thonë, moment i ka thonë që unë nuk ka shu të vizitoj me fëmijët edhe do vi të jap firmën. Në të nesme kena vajtur, ka vajtur vjera edhe ka vunat firmën. Firma është vënë thjesht për kirurgjin këtu. Disko. Am kupton. Tashmë ju dyshoni që kjo firmë mund të jetë për diçka tjetër. Për sa gazetari thotë që është hap lajmi që ju keni dhënë firmën që ne heqim dorë nga ushtrimi lunës apo nga kjo, nga ajo. Ne të shihër në thënë metadon, të shtje në zirin dhunë. Neve po kërkojmë drejtësi, ka kushe ka umbur jetën djali, pse arritin rratë par djali, në atë gjendje kome, edhe disa umbi jetën, nga se, nga metadoni, nga luna, kushe ja dha metadonin, pse ja dha metadonin, sa metadoni dhanë, kushe dhunoj. Kemi pra plajme tjera që djali është dhunuar, që e kanë ndigjuar, momenti që është arrestuar djali, i zoti atit tapetit, thojnë, atit që shkoj tentoj me e vjedh, edhe i e ka raf, dhe më thoni ka qëlluar djalit, edhe policia e kanë qëlluar, kanë qenë me matora, më kanë thonë, dhe më thoni ka qeshi poja me matora që ka shkaktuar lunda e atit. Edhe djali janë një gju ullërimat pa pame nga e rafmi që kanë raf aty. Po ne këto detajet nuk i kena pas dit. Të shi, se janë të vërteta, a janë rend prap nuk vegisht. Unë du nga mjeku ligjori të më nxjerrit vërtetën nga se ka vdekur djali. Ose në qofë se nuk e nxjerr Shqipëria të vërtetën, mjeku ligjor shqiptar, kjo gjë do shkoj deri në Strasburg.
Unë e di që me 6 jetima që janë këto, edhe veti 5 jam una, do flem nga për rruga, unë këtë shpin do të shes, do kap avukat, edhe unë denë Strasburg do shko. Unë me këto do flej jashtë rrugve, me qadrë, këte shpin do të shes, edhe do kap avukat, do pagoj avukatin, ta që drejnë Strasburg. Prandaj që më shkoj kjo çështje deri jashtë vendit ton, se neve shqiptarët prani largohemi, se duket, jo më duket, për këtu s'ka drejtësi. Po largohemi, po lem vendin ton, po lem familjet e tona, po lem shtëpijat e tona që i kena bo me gjake, me djersë, se s'jam bo as me drogë, e as me pistiqe, as me ajdutliqe. Ai qofë se ka shku ka marrë i tapet, ndofta i ka thonë pija, se djali konsumon edhe e cigara është ashtë. Urdo, ju shive një djali ka pas punu me një tre qikel. Dhe më thonë... Vetëm Jani është punonte? Po vetëm Jani punonte. Vetëm Jani punonte. Jani ishte i martuar? Jo. Se ka ndalë edhe lajme që ka qenë i martuar, ka pas dy fmi, ka ndalë lajme që ka qenë konsumus heroine, ka qenë konsumus metadoni, qa janë këto rena, më? Për qa janë brojnë njëri tjetin këto? Pse nuk në zjerën të vërtetën? Orë zotri, a i bëri një gabim, vajti voli, shumë bukur, denoje më dha, si që denojnë gjithë bota krimin. Një e dyta, nuk është krim a i me prej fleta resti për një tapet. Me fut në burg tjetë për një tapet. Është turpi mal me marrë vesh të bota këte. Mund t'ja vështë një dytërin paraqitje, një e dyta. Tu ka shumë shkelje, dha. Se në momentin që djali ka vajtur, ke 302, do më thonë ke ato, ma 72 orësh, a i duhet kalon gjyqë, si shtojnë këto që ka kaluar në gjyqë me kom të vetë, atë nuk e dim neve.